Çfarë ndryshoi? Pse u tkur dhe pse e po themi inkomodoi apo e bëri të ndihej pak në siklet Berishën pyetja e Elda Mengës nëse po imiton apo jo pa ato protestat e Bashës? Në fakt Berisha nuk kopjon Bashën, e Ana Sjellta mund të ishte, por që protesta ka një problem ka, sepse numri i vogël i protestuesve në krahasim me protestën e Korrikut, kur vetë Partia Demokratike po thotë që ky skandal i më i madh i tëra korave, vetë Partia Demokratike po thotë që kjo do jetë protesta më e madhe dhe këtu ka një inflacion, sepse kur ti në çdo protestë thua kjo do jetë më e madhe, tani ka një problem. Sigurisht që ti synon ti motivosh gjithë ata që duan të vinë protestë. Por është kjo mënyra. Unë mendoj që skandali me McGonagall është i madh, por ne deri më sot Cinderella duhet jemi korrekt. Ai është një skandal i për masave të mëdha, por deri më sot unë nuk e shikoj të ketë një provë juridike ku kryeministri i Shqipërisë Edi Rama të jetë i implikuar. Sepse Partia Demokratike po thotë që Edi Rama ka ndikuar dhe ka nxitur dhënien e parave çfarë Berishën o ngrata. Unë se kam lexuar këtë në asnjë vend, se ne duhet jemi korrekt, të paktën juridikisht, moralisht Edi Rama ka përgjegjësi, sigurisht, sepse kontaktet e tij me një personazh të nivelit të lartë të FBI-s nuk e pagët. Po shefi i FBI-s aktual që dha konferencë për shtyp nuk e përmendi fare këtë material. Ai tha, vartësi im, Charles McGonagall, nuk më ka raportuar për raportet e tij me kryeministrin e Shqipërisë. Kaq. Në cilën pikë po? Ju mendoni që ai do ta fshijë këtë? Jo, që është skandali më i madh, është skandali më i madh, sepse është një skandal që korrupsionin e çon nga tubat e sobës së shefes kabinetit ministrit të financave, të zonës kryeministit të vendit, e çon deri përtej kufive të Atlantikut. Një skandal që do rrezikonte, megjithëse nuk besoj që i rrezikon, sepse Rama shumë i vogël, McGonagall shumë i vogël, ato A-ja, B-ja, personat e tjerë janë shumë velit për të rrezikuar marrëdhënien mes dy vendeve, dy kombeve, por sidoqoftë një skandal që çon në një ridimensionim të bashkëpunimit dhe të marrëdhënies. Nuk ka sepse prova juridike për implikimin e Edi Ramës. Kryeministri i Shqipërisë përmendet 14 herë në hetimin e FBI-s. Përmendet 14 herë, nuk përmendet dhe nuk përmend një korrigjim për zotin Qafoku, nuk përmendet për nongrata, përmendet për shkatrimin e opozitës dhe dëmtimin e opozitës. Nuk ka lidhje. Gerdi, tani u vjen keq, Cinderella, a është thënë nga Partia Demokratike që Rama ka dhënë para për të shpallur Berishën? Po janë të shumtë skenarët, janë të shumtë. Thuaj se në çdo konferencë është ndryshuar kjo. Zërat janë të shumtë pafund, është për ajo që është rëndësishme është lexohet e Zezmit Bart anglisht për kthyer në shqip, çfarë thot dosja hetimore. Dhe dosja hetimore thot që dosja hetimore që Rama implikohet juridikisht në këtë afer. Zoti Qafoku, dhe një herë, Rama nuk implikohet në këtë moment juridikisht, Rama ligjërisht. Rama përmendet 14 herë në raport, në marrëdhënien e tij me McGonagall, në marrëdhënien e tij korruptive, në marrëdhënien e tij për të shkatruar opozitën shqiptare rrjedhimisht Shqipërinë. Dhe keqja kësaj gjëje është paratë që i vjen shqiptarëve për më tepër në vend që investohen në Shqipëri shkon edhe i çon përtej Atlantikut atje në parkingjet e restorante. Pra dy fish humbin shqiptarët, humbin edhe paratë që vjedhen nga korrupsioni dhe paratë që nuk hidhen në vend. Megjithatë, ky është një skandal dhe një hetim që është vetëm në fillimet e veta. Janë dy çështje, një në New York dhe një në edhe kjo provë nuk është se ekziston, që paratë kanë qenë të... Në momentin që kemi komisionin hetimor në Kongres, që është i thirrur nga komisioni, praktikisht i ligje, komisioni i drejtësisë, dhe është komisioni hetimor më i vështirë në Kongresin Amerikan, dhe jo si këto komisionet hetimore që bëjmë fatkesish ne në Shqipëri, pyetja e parë që do bëhet është pa diskutim pyetja nga erdhën paratë, dhe pyetja e dytë është përse u dhanë paratë. Okay. Dhe aty nuk mund gënjesh siç mund gënjesh në Parlamentin e Shqipërisë, justifikosh siç justifikosh. Po nuk është vërtetuar akoma, po themi se nga erdhën si erdhën. Po është fillimi i hetimit. Dhe është shumë e qartë. Është shumë e qartë nga kanë ardhur, është shumë e qartë pse kanë ardhur, pastaj se si del gjatë hetimit dhe implikohet dhe juridikisht kryeministri i Shqipërisë, kjo do ishte skandali më i madh në historinë e marrëdhënieve shqiptaro-amerikane, atëherë do ishte një katastrofë e vërtetë. Por sidoqoftë, në këtë moment që flasim, është emër që përmendet 14 herë në këtë gjë. Dhe nëse nuk ka gjë më të madhe se kjo, skandal më të madh se ky, më thoni se kush mund të jetë skandali më i madh që mund ndodhi sot në Shqipëri?
Ogerdi ai përmendë 14 herë, po edhe ti si deputet, edhe ti si kryetar mini bashkie, po të thoshe do ta a do takosh ti shefin e FBI-s ose ish shefin e kundër zbulimit të FBI-s? A do takohet ti? Kam një pyetje direkte. Atë mund të jo, nëse ti je se i bëri pyetje, a do ta takoje ti në postat që ke pasur? Ka një protokoll për këto, ka një protokoll për këto takime. Në momentin që të vjen në detyrë. Sigurisht. Shefi i kundër zbulimit i zyrës New Yorkut, dhe zyra New Yorkut është zyra më e rëndësishme e FBI-s në Amerikë. New Yorku dhe Washingtoni janë dy byrot më të rëndësishme. Shefi i kundër zbulimit, pra njeriu që duhet të luftojë agjenturat e huaja, të vjen në të takim në zyrë minimalisht. Zoti Rama duhet të lajmëronte ministrinë vetë të jashtme, agjencitë të cilat bashkëpunojnë me FBI-t. Duhet njoftonte ambasadën amerikane. Me aq sa dijon sipas protokollit, ata e kanë për detyrë ose zgjedhje të çojnë ose jo një përfaqësues në takim. Pra nuk është një takim miqësor. Në kafe rastësor. Pavarësisht që shefi i FBI-s takoi kryeministrin e Shqipërisë, nuk e besojmë këtë. Absolutisht po, sepse është një agjenci listë zbatuese, është e dyta për nga megjithëse mos hyjmë për nga niveli i rëndësishëm, është një ndër më të rëndësishmet. Është një ndër më të rëndësishmet në Amerikë dhe ka një bashkëpunim të fort me inteligjencën shqiptare. Cili është investimi më i madh sot amerikan në Shqipëri? Është investimi në çështjet e sigurisë dhe të inteligjencës. Dhe ty të vjen drejtori i kundërzbulimit i agjencisë më të rëndësishme, një ndër më të rëndësishmet në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nuk njoftoke ambasadën? Jo. Pra nuk është një takim normal me një person normal pa një pozicion. Sidorela, kam diçka. Nuk mund njoftoj kryeministri ambasadën. Ambasada, nëse zyrtari i FBI-s vjen në Tiranë për të takuar kryeministrin e Shqipërisë, ambasada unë jam i bindur që ka dieni. Mos e gatrojmë këtë. Në këtë rast del që s'ka pas dieni, kështu që në këtë rast i ka takuar kryeministrin shqiptar që ta bëj kjo njoftim. Pastaj nuk bëhet fjalë, zoti Qafoku, nuk bëhet fjalë për një ambasadë s'ka pasi deklarat. Nuk bëhet fjalë për një takim të vetëm. Me sa duket ndosja janë takuar 4-5 herë të tjera për drega për darka, kanë komunikime në mesazhe. Se për i hymë një aspekti procedurial protokolar që nuk vlen do me i ikim objektit të diskutimit.